Shumica parlamentare në kuvent për momentin ka 64 deputet dhe nuk ka asnjë blokadë në shtëpinë ligjvënëse. Por për ndryshimet kushtetuese, shumica qeverisëse asnjëherë nuk i ka pasur 2/3 në parlament. Këtë e deklaroi ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski në Kanal 5. Ai konsideron se bullgarët duhet të futen në kushtetutën e vendit, aq më tepër për shkak të pohimeve, si janë populli i njëjtë me maqedonasit. Spasovski thekson se me futjen e bullgarëve në kushtetut, më në fund do të arrijë qëllimi që të dëshmohet se maqedonasit janë popull i veçantë. Vetë nikush do sega vladajsko të muzistoni malo 2/3 muzistu za povećë ustavnizmin. Zato e parlamentot, zato e domot në demokratijata, ovde da se otvorat tije debati, da se iznasat argumenti i na osnova na argumentite da se nosat i odlukite koji što gi imame. I treba da kažeme da, zašto smetame deka e dobro da vlezat v ustavot i bugarite, i crnogorcite, i hrvatite, i evreite, i može bi neko i drugi, da gi čujeme аргументите зошто тие не би требале да се внесат во уставот и тоа е легитимна дебата на крајот да превладува мислењето кое што представува интерес на државата. Por si të sigurohet shumica e 2/3 pa opozitaren vo MRDPMN. Matematika thot se pa deputetët e kësaj partie nuk mund të votojnë ndryshimet kushtetuese. Përveç thirrjeve publike të pushtetit ndaj opozitës që të japin mbështetje për këto ndryshime, e me këtë edhe për të ardhmen evropiane të vendit, përgjigje konkrete për këtë pengesë nuk ka. Nga ana tjetër, VMRO-DPMN-ja pohon se nuk do të ketë ndryshime kushtetuese dhe se deputetët e tyre do ta parandalojnë këtë gjë. Siç dihet, ata tashmë kanë nënshkruar edhe deklaratë në noteri se nuk do të votojnë për futjen e bullgarëve në kushtetut, edhe pse kjo në parlament nuk ka kurfar rëndësie. Megjithatë, këmbëngulin për mbajtjen e referendumit, edhe pse ende nuk e dinë se cila do të jetë pyetja. Ona što okolo koje što sakame da se dviži prašanjeto e tokmu ovoj predlog, odnosno suštinata na toj predlog kade što се ставаат на купче историските прашања, јазичните прашања, интетските прашања и околу тоа сакаме да се изјаснат граѓаните. Втората половина на месецот веројатно ќе излеземе и со конкретно прашање и со конкретна иницијатива за реализација на тој референдум. Знаете дека начинот е преку собирање на 150.000 подписи и секако преку подршка во собранието. Сиќ дие ташма, në koniza negociuese mas maqinisë veriu dhe bashkimit evropian, në mënyrë të përpikt është sekur se vendi ynë do të filloj t'i hap klasterët apo kapituit në momentin kur do të ndodhin ndryshimet kushtetuese, pra kur bullgarët të fute në kushtetutën tonë. Në qoftë se kjo nuk ndodh, negociatat ndërpriten.